Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mundohuni ta pini çdo javë këtë lëng, pasi trajton diabetin dhe shfryn barkun e mbushur me toksina. Qepa është një aleate kundër shumë problemeve. Qepa është pjesë e familjes botanike ku bën pjesë zambaku dhe njihet për vlerat e saj shëndetësore për organizmin tuaj. Lëngu i qepës është një pije jo shumë e prapur në përdorim. Mirë po, përfitime shëndetësore të saj janë të jashtëzakonshme. Ajo përmban fiber, vitamin B6 dhe C, minerale dhe flavonoide. Lëngu i qepës pastron organizmin. Përbërësit e saj ndihmojnë në largimin e toksinave. Aminoacidet e pijes ndihmojnë në nxjerrjen sa më të shpejt të substancave të dëmshme nëpërmjet urinës. Konsumimi i lëngut të qepës ndihmon edhe në parandalimin e mpiksjes ose koagulimit të gjakut, që është nga shkaktarët kryesor të sëmundjeve të zemrës. Lëngu i qepës luan një rol të rëndësishëm edhe në trajtimin e diabetit. Sipas të dhënave, mineralet që përmban ky lëng përmirësojnë aktivitetin e insulinës në largimin gradual të sheqernave të tepërt në gjak. Përbërësit e qepës ndihmojnë edhe në shpërbërjen e sekrecioneve dhe lehtësimin e kohës. Përdorimi i rregullt i kësaj pije i bën mirë imunitetit. Ajo është i pasur me vitaminën C, e cila lufton bakterie dhe viroza. Nëse jeni sëmurë dhe konsumoni vazhdimisht lëngun e qepës, do të vëreni se shërimi do të jetë më i shpejtë. Falë fibrës që përmban qepa, bëhet tretja më e mirë e ushqimeve, por kuron edhe anën estetike. Vitamina C të lëngut i qepës stimulon prodhimin e kolagjenit, ndërsa vitamina E shmang dëmtimin nga ekspozimi ndaj radikaleve të lira dhe rrezeve ultravjollcë. Përgatitja e lëngut të qepës është shumë e thjeshtë. Duhet të bëhet vetëm nxjerrja e qepës me gjithë lëkurë për 5 minuta. Kurse uji pasi e të ftohur mund të përzihet me lëng limoni dhe të shtohet mjaltë për të përmirësuar shija dhe për të shtuar benefitet e saj. Kombinimi i lëngut të qepës me shafranin e indis do të ofrojë një lëkurë plot shkëlqim ose do të nuasni një benefit më të mirë për të ndaluar gjakderdhjen nga hundët. Qepa përmban fenole dhe flavonoide që luftojnë inflamacionin, ulin kolesterolin dhe shpërbëjnë të gjithë toksinat në organizëm. Për shkak të efikasitetit të saj, qepa rekomandohet si një kurë ndaj temperaturës, rënies së flokëve, kundër fertilitetit e të tjera. Sugjerohet të pini një gotë me lëng qepe me stomak mbosh herët në mëngjes, por tregoni kujdes pasi nëse vuani nga ndonjë problem me stomakut, mos e përdorni atë. Nëse ky lëng ju jep ndjesinë e djegjes, atëherë pas lëngut të qepës, pini një gotë me ujë të ngrohtë me një lugë mjalt për të qetësuar edhe fytyrën. Mos hani dhe mos pini asgjë për të paktën 30 deri në 60 minuta. Të gjitha varietetet e qepës ofrojnë një larmi ushqyese që të gjithë ndikojnë nga ruajtja dhe përmirësimi i shëndetit. Lëngu i qepës është i pasur me vitaminën C, B6, acid folik, kalcium, magnez, hekur, krom dhe fosfor. Kromi që gjendet te qepa ul sheqerin në gjatë. Lëngu rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga anemia. Po le t'i hedhim një sy vlerave shëndetësore të lëngut të qepës që do t'i listojmë në këtë video dhe benefitet që ofrojnë ato shëndetit tuaj duke përmirësuar atë ndjeshët. Qepët janë një burim shumë i mirë i fibrave. Fibrat dietike janë të nevojshme për bakteriet e shëndetshme që gjenden në zemër. Inulina përmirëson lëvizjen e tretjes dhe lëvizja siguron nivelet e duhura të bakterieve të shëndetshme në organizmin tuaj. Pra, duke konsumuar këtë lëng, ju do të përmirësoni edhe tretjen tuaj. Do të mbroheni kundër alergjive. Quercetina që gjendet te qepa parandalon astmën dhe alergjinë. Ajo përthithet në sistemin tretës që gjenerohet në qarkullimin e gjakut për shumë më kohë në krahasim me quercetinën që përfitohet nga ushqimet e tjera. Kundër të ftohtit dhe çrregullimeve të frymëmarrjes. Qepa vjen në ndihmë kundër të ftohtit dhe çrregullimeve të tjera të frymëmarrjes. Vajra që gjendet te qepa parandalojnë dhe shpërbëjnë mukusin akumuluar në rrugët e frymëmarrjes. Ajo është një burim shumë i mirë për shekujt për të shëruar kollën, bronkitin, bllokimin e rrugëve të frymëmarrjes, infeksionin metabolizëm e të tjera. Por si të përgatisni lëngun e qepës? Merrni një kokër qep dhe e ndani në 4 pjesë. Pjesët i hidhni në një kavanoz të mbushur me ujë të pastër, rreth 200 ml.
E mbyllni kavanozin dhe e lini të qëndroj për 8 deri në 10 ditë në një vend të errët. Në mëngjes tretësira e fituar kullohet nga qepa dhe pijet esë. E përsërisni këtë për 40 ditë pa ndërprerje dhe do të merrni vërtet benefite të mëdha në shëndetin tuaj. Por tregoni kujdes në përdorimin e saj. Nëse jep efekte anësore, mos e përdorni. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Kush i preferon e di kush tjetër jo, mund t'i amë në fshehtësi ose të mohojmë në mënyrë kategorike se i kemi qef, po flasim për qepët dhe lidhjen dashuri urrejtje me shumë njerëz që kanë për këtë të fundi. Qepët kanë shumë përfitime shëndetësore dhe ju mund të maksimizoni ato duke i gatuar në mënyrën e duhur. Nëse një qep e prerë në gjusë më lihet për më shumë se 2 ditë, ju nga jo do të shikoni se si do të ndryshojë vlerat e saj. Qepët janë të mira kur janë të freskëta, kështu që zgjidhni ato qep të freskëta. Shkoni për të blerë qepë që janë jo të zhbutura, të formuara mirë dhe nuk kanë hapje në qafë. Në këtë mënyrë, ju mund të përfitoni 100% nga ushqimet më të shëndetshme. Veç gatimeve qepa gjen edhe përdorime të tjera. Nda ju ftojmë ta dëgjoni atë deri në fund në mënyrë që të kuptoni të gjitha vlerat e saj. Qepa largon toksinat nga trupi. Qepët do ju ndihmojnë të eliminoni toksinat e dëmshme nga trupi. Akumulimi i tyre toksinave mund të jetë i dëmshëm për jetën, ndaj sigurohuni që regjimi juaj ushqimor të përmbajë qepën si ushqim bazë në mënyrë që të jetë detoksifikues. Ul temperaturën. Kjo metodë në dukje si një shpikje për gjyshet tona është një fakt trajtimi pranuar edhe nga mjekë. Për para se të vishni çorapet, vendosni dy feta qep të prera në shputën e këmbës. Do të shikoni se si do të ulet temperatura në pak minuta. Do të keni një zemër më të shëndetshme. Qepët përmbajnë squfur, minerali i cili ka veti antimpikse. Të përbërës ndihmojnë në parandalimin e grumbullimit të trombocitëve në gjakë, shkaku kryesor i atakut në zemër. Konsumimi i rregullt i qepëve gjithashtu mund të ulë kolesterolin në gjak, gjë që është e rëndësishme për zemrën tuaj. Parandalon inflamacionin. Qepa ka veti antiinflamatore ashtu si hudhra. Qepët pengojnë lëvizjen e qelizave të bardha të gjakut, të cilat janë përgjegjëse për shikimin dhe reaksionet inflamatore. Antioksiduesi që gjenden në qep gjithashtu parandalojnë prodhimin e acideve yndyrore në trupin tonë. Qepët janë të mira për lëkurën e djegur. Se ju ndohë që të digjeni kur nxirrni tavën nga soba ose duke gatuar në tigan, mjafton të mbuloni zonën e prekur me qep dhe jo vetëm që nuk do të përkeqësohet, por plaga do të shërohet brenda ditës dhe do të ofrojë një imunitet më të mirë. Disa e duan dhe disa e urej. Disa e quajnë mbretëresh të kuzhinës, për të tjerët është torturuese. Pavarësisht këtyre përplasjeve, pothuajse të gjithë jemi të vetëdijshëm për përfitime shëndetësore që ofron qepa. Për këtë bimë çuditëbërëse ka edhe shumë informacione të cilat është e domosdoshme t'i dini. Qepa është e pasur edhe me oligoelemente dhe vitamina. Ajo përmban enzima që stimulojnë tretjen. Oligoelemente si sulfuri, potasiumi, magnezi, flori, kalciumi dhe fosfori, vitaminën A, B, C dhe E, flavonoide që kanë në veti diuretike, si dhe përmbajnë një hormon vegetal shumë të rëndësishëm që lufton diabeti. Përfitime shëndetësore që ofron qepa janë të shumëllojshme. Ajo është faqë veti diuretike, purifikuese dhe tonifikuese për aparatin tretës. Normalizon florën intestinale dhe pengon rritje në substancave toksike që ndikojnë në shfaqje në tumoreve të zorës së trashë. Lëngu i qepës me pak mjalt është i lartë kundër infeksioneve të rrugëve respiratore. Ju mund të bëni gjithashtu gargar me lëngun e qepës në rast se keni dhimbje të grykve. Përdorimi i qepës mund të jetë shumë i përhapur edhe në industrinë e kozmetikës. Qepa përmban sulfur. Ky i fundit nxit prodhimin e kolagjenit dhe stimulon rritjen e flokëve dhe pastron fytyrën nga aknet. Qepa njihet gjithashtu si një afrodiziak shumë aktiv. 100 gram qep do të përmbaj rreth 92.1 gram ujë, 5.7 gram karbohidrate, 1 gram protein, 0.1 gram yndyrë, 1 gram e fiber, 10 mg magnez, 140 mg potasium, 0.4 mg hekur, 25 mg kalcium, 35 mg fosfor. Gjithashtu në të do të gjeni vitaminën B1, B2, B3 dhe B5.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.